nuk do të ambas kohë me Putinin. Trumpi prerë, takimi i ri vetëm nëse ka marrëveshje për Ukrainën. Presidenti i Shtetit Bashkuar Donald Trump tha se nuk do të humbiste kohë duke planifikuar një takim tjetër me presidenti rus Vladimir Putin pas një marrëveshje të afër për të thënë fund luftës në Ukrainë. Duke folur me gazetarët gjatë turneut të tij në Azi, Trump tha se takimi do të kishte kuptim vetëm nëse do të arrijë një marrëveshje. Duhet të dija që do të arrimin një marrëveshje, nuk do të humbas kohën time. Kam pasur gjithmonë një marrëdhënie të shkëlqyer me Vladimir Putinin, por kjo ka qenë shumë zgënjyese, tha Trumpi duke ju referuar përpjekjeve për zgjidhjen e konfliktit mes Moskës dhe Kievit. Kjo deklaratë vjen pas deklaratës së Trump në fillim të kësaj jave, sa ai nuk donte të kishte një takim të humbur me Putinin. Pasi zyrtarët arritën në përfundime se ndeku midis dy palëve ishte shumë i madh për të filluar negociatat. Një samit i planifikuar midis dy udhëheqësve u shty të mërkurën me një zyrtar të lartë të Shtëpisë së Bardhë që i tha Reuters se nuk ka plane që presidenti Trump të takohet me presidentin Putin në të ardhmen e afërt. Kryeministri hungarez Viktor Orban këmbguli që përgatitjet për një takim në Budapest po vazhdojnë, por data e samitit mbetet e pak konfirmuar sipas ministrit i jashtëm hungarez. Administrata Trump vendosi gjithashtu sanksione të reja të ashpra ndaj kompanive më të mëdha të naftës në Rusi të javë si pjesë e një përpjekje për të ushtruar presion mbi Moskën që të riqet nga vijat e saj të kuqe për të dhënë fund luftës në Ukrainë.